Por unë jam po. A kur je ti? Por mu. Për ty s'kam bërë sepse ta deklarova, pse s'kam bërë dhe ti e di shumë. Po ti e gjen justifikimin. Kërkon dijes. Po pse bësh idiot, kërkon dijes kur ti je ai i cili e ke gjatësinë timë në shah, prej shahut, është e kundërta. E njëjta. Po ti pse s'kërkon dijes? Që përmend shahun, dhe pensionistët luajnë shah që shumë e mirë, luajnë. Pse s'kërkon dijes ti? Po ashtu jam unë që luaj kur shkoj. Se nuk kërkon dijes. E ke shumë krep më vëlla, kërkon dijes. Kërkoj ndjes pensionistëve, të cilën çka ofendova pensionistët. Ta shpjegojmë çka ofendove ti. Ke përdorë termin pensionist për konotacion negativ, për të ofenduar tjetrin, për ta ulë, për me thonë që je plak, je i marrum, je kështu. Po për këtë, po për çka i thonë? Po për çka i thonë? Arsyeja pse ta thash pensionist, është për shkak të lojës që lën ti maceke, që është cilën shoh, a the luaj shoh. Ja, ja, le, da shikë. Kjo është mua bet kot, kjo është mua bet kot. Jo, ti e merë kot, kjo është realiteti. Po nuk lënë vetëm pensionista shë. Dhe për këtë arsye ta parë. Kampioni i Shqipërisë është një vajzë e re. Para një ore, para një minuti ta thash që luajnë edhe tritë në deti, luajnë edhe shumë të tjerë. Tani, dhe pse mundet me qenë mirë mi, se ti ka keq me thonë pensionist, mund vjen shumë keq, mund vjen shumë keq, kërkoj ndjes publiku që t'ka votu ty, që t'preferuat. Mund vjen shumë keq, që s'kam bërë asnjë punë, por s'do të bëj asnjë punë për sa kohë ti mendon që jam pensionist. Kërkoj falje. Ti duhesh kërkuar falje. Kërkoj falje pensionistave, kërkoj falje dhe mua dhe pastaj vjen bëj punë sa dush. Po pse po del kur ka kaq dobë? Ka... Pse nuk kërkon dijes? Unë as po bëj debat as i gjë, unë po të them. Na po bash bisedoj. Po. Pse po kërkon falje? Po kërkon dijes krejt atyre që ty të kanë bërë preferuar, sepse ndoshta njëri prej tyre është ai që mund ka gjetë lider dhe ti liderin që ka vendosur. Bravo qoftë. Që qenë unë edhe unë respektova votën e publikut duke respektuar liderin. Ma trego ti mua. Dgjoj. Pse nuk është keq me thon pensionist? Pse nuk është? Dhe pse lider që ka mirë? Leshi? Tregom, nëse ka keq pensionist me thon. Unë respektova. Ma trego lider Leshi, pse s'është keq? Unë respektova vullnetin. Unë ma jep përgjigjen e pyetjes. Po ta shpjegoj, po kjo është përgjigjja ime, nëse s'pëlqen, s'ka problem. Unë respektova votën e publikut, duke respektuar liderin tim të shtëpisë, i cili më ka thënë pensionist, do të porri si pensionist. Pse i kaq? Ja. Pse shkon kaq? Kaq më është thjesht respekt për respekt. Po pse gjen justifikime për mos më bëu punën? Si? Pse gjen justifikim mos më kry punën? Së justifikim, mor është thjesht, është thjesht ik prej përgjegjësive. Qendrim, qendrim. Se gjithmonë nuk e bën punën, pse gjithmonë gën një, ja, ja, çdo leadership ka bë punë. Çdo leadership ka bë punë. Pse gjithmonë i ke zgjedh punë të shtëpisë, cilat kanë qenë për dëmbel. Ja, s'është e vërtetë. E vërtetë është. Ja. Vetëm sen që e ke bërë, që i ke marrë këto. Po, kam lapë sa, gjana. Jo, ti ke marrë sa shishe të vogla me ujë. Dakor. I ke hedhë në plera që është edhe një pun tjetër. Dakor. Kontribon. Ti e shë vështu. Por ti e kështu. Dhe ti je gjithë se unë jëmë bëllë lider. Jo, ja, fare. E merë fare. Jo për të mirë qenë. Unë po të respektoj. Unë po të respektoj. Dhe dje përmend e faktin që unë s'takum dhonë dorën ty se ti ke qenë Asi es preferuar i publikut dhe ceke që ke qenë dyhe dhe më vjen mirë asi es makedon asi es makedon dorë unë po të respektoj ty konfon urime asi es makedon dorë dhe unë po të respektoj ty pra ty të votoj publiku ti je lideri lideri më thotë mu pensionist unë po sidhem si pensionist unë po të respektoj ç'a unë po të respektoj mendimin po a po. Sepse gjen justifikim për mes me bë punë okay. Po pse nuk përshtatesh me komunitetin sepse është një numër i vogël këto. Po unë nuk jam, unë jam dhe për shkak të numrit vogël. Unë besoj se janë njerëz i përveçëm. Për pastërtin duhet përfunduar. Patjetër. Dhe ju të kthehet në Viagra, idiocitë tua duke ofenduar. Vazhdo. Duke ofenduar. Vazhdo se je mirë. Ti pensionistët, vazhdo se ti je mirë. Sepse ta thash, Yldeda pse shkon banatore? Banatore, pse shkojnë pensionistët? Vazhdo, vazhdo. Për me marr çaj. Po, për me marr vitaminat e tuja. Për me urna, me marr vitaminat e tuaja. E ktheve në Viagra, se ty të pëlqen me këtyn atë mënyrë. Tani çep, se ti ke mendimin. Cili problemi jot? Problemi më është sepse u ofendove publikun që ma dha votën. Ja, unë respektova. Publikut, sepse isha unë ai që u zgjolla nga publiku me dalëshë. Tani, nëse do të bëj justifikime, nëse do të bëj punë, kërko falje dhe pastaj vjen. Kërkoj falje publikut, pastaj jeni në rregull ti me. Okej, vazhdo. Leadership të mbar vëlla. Adoleshent. Mos u merr me pensionista, se pensionista nuk punon. Jeri keq. Adoleshent. Pa pjekur, gjithmonë gjen justifikim. Ecim.